Kombëtarja shqiptare është në kulmin e përgatitjeve për ndeshjen miqësore me Norvegjin dhe futbollistët duken të motivuar për të dhënë maksimumin. Edhe Naser Ali dhe Ilber Ramadani kërkojnë të tregojnë vlerat e tyre, pse jo të zënë një vend në formacion. Mbrojtësi Ali, që luan me Virtus Entella në Serie B të kampionatit italian, pasi ka falendëruar trajnerin Panucci në momentin kur ishte pa ekip, kërkon të zëvendësoj Ansia Golli në krahun e majt. Duhet të falenderoj shumë Misterit Panucit, sepse nuk është një gjë normale që thirë një lojtar që është pa ekip. Për mua kam shumë një shansë madhe për më tregu veten edhe për tjera ekipe dhe shumë kanë ndihmu tash se kam gjetë edhe një ekip. Ndërsa ishme sfushori Partizanit Ylber Ramadani, që tani luan me Vejle në kampionatin danes, e ka ëndërruar ftesën në kombëtare që kur ishte fëmijë. Unë dua ta falenderoj trenerin që ka shprej besim të mall të kundë, sepse edhe unë duhet ja shpërblej besimin që ma ka dhënë deri tani. Te kam pritur qysh, kur kam qenë fëmijë, kam ndru kombëtarën dhe... Ndërkohë, në prag të ditës ndërkombëtare të autizmit, futbollistët e përfaqësuese kombëtare janë bashkuar kauzës ndërgjegjësuese të Fondacionit Fëmijët Shqiptar.